Në dokumentet e marra nga banesa zotit Trump në Mar-a-Lago, Departamenti Drejtësis thot se ka gjetur materiale që do të i përjashtoj nga jetimi pasi konsiderohen si konfidenciale nga e drejta e përcaktuar me ligje privilegje të ruajtjes së fshehtësisë së informacionit mes klientit dhe avokatit të ti. Duke ju përgjigjur një kërkese të ekipit të zotit Trump për caktimin e një eksperti, një personi të tretë, për të vlerësuar materiale, Departamenti i Drejtësisë tha të hënën se zyrtarët kishin përfunduar shqyrtimin e dokumentave që mund të karakterizohen si potencialisht të rrezikshme për të mbajtur nga ish presidenti. Gazetari Eric Tucker i agjencisë Associated Press, i cili mbulon FBI-n, Departamentin e Drejtësisë dhe Sigurinë Kombëtare, shpjegon se çfarë mund të nënkuptojë veprimi i qeverisë. Duke thënë se tashmë ka përfunduar shqyrtimin e dokumentave, Departamenti i Drejtësisë në mënyrë efektive po sugjeron se emërimi i një eksperti të tretë nuk është më i nevojshëm apo i rëndësishëm, sepse po thotë se departamenti ka bërë tashmë në mënyrë efektive punën që do të bënte një ekspert. Në çështjen gjyqësore të paraqitur në Florida, prokurorët thanë se do të japin më shumë informacion në ditën në vijim për atë që gjetën në 20 kutit me materiale që agentët e FBI-s morën nga Mar-a-Lago gjatë një kontrolli të miratuar nga gjykata. Në urdhrin e kontrollit që autorizonte agentët e FBI-s për të kërkuar materialet, thuhet se qeveria po eton nëse ishin shkelur ligjet për spionazhin apo të pengimit të drejtësisë nga ish presidenti. Avokatët e zotit Trump kanë kërkuar që të emërohet një specialist i posaçëm për të shqyrtuar materialet e sekuestruara. Dhe gjykatësja e qarkut në Florida, Elian Cannon, tha të shtunën se ishte e prirur të plotësonte kërkesën e zotit Trump në pritje të një seance të mëtejshme të enjten. FBI-a gjeti 11 grupe materialesh të klasifikuara gjatë kontrollit të 8 gushtit në pronën e ish presidentit Trump në Florida. Deklarata e bërë publike të premten vinte në dukje se 184 dokumente me shenjën të klasifikuara ishin gjetur gjithashtu në 15 kutite sekuestruara në janar.